Për herë të parë, inspektorët tatimor që ushtrojnë kontrollet tek biznesi do të jenë të pajisur me GPS ose e thënë ndryshe do të gjurmohen për vendodhjen e tyre. Administrata tatimore do të nisë zbatimin e këtij projekti në mars të këtij viti, por si do të funksionojë nisma në terren? Çdo inspektor tatimor, si inspektorët e monitorimit të terrenit, ashtu si dhe inspektorët e kontrollit operacional, do të pajisen me një tablet e cila do të gjurmoj, jo vetëm do të gjurmoj vendodhjen e tyre, por do të mundësoj dhe automatizimin e procesit të vendosjes penaliteteve. Pra, penalitetet do të vendosen në tablet, do të integrohen automatikisht në sistem. Tatimet thonë se ky projekt do të ketë si synim shmangjen e abuzimeve nga ana inspektorëve, si dhe do të monitoroj kontrollet nëse janë në përputhje me autorizimet e lëshuara nga drejtoria qendrore. Sistemi GPS-it synon të rrisë si eficiencën në evidentimin e penaliteteve, ashtu dhe eficiencën në kontrollin e akteve të parregullta të inspektorëve. Raportet e kontrollit do të jenë të automatizuara, pra nuk do ketë më një raport letër në fund të kontrollit të thelluar tatimor, por inspektorët do të jenë të detyruar që në mënyrë të vazhdueshme të deklarojnë pjesë të raportit të kontrollit në sistemin CATS. Funksionimi i këtij sistemi kërkon internet pa ndërprerje pavarësisht zonës së ku kryhet kontrolli, por se sa efektiv do të jetë ky projekt në praktik, këtë do ta tregoj koha.